përshëndetje Rita. Përshëndetje Rea, po lua në qenë. Saj, po si e ka emre? Po da, e tua shumë, është shumë e bukur. Do da ta shëtiska. Unë isha të kërë e të zarka. Po heve babi nga puna dhe më fa, që shio ishte ndalur e ishte një ditë shumë e bukur. E do da ta shëtiska të lakën. O da, si në rjo të i të buja dhe Frozen. Po, emre nga ka ndonë e pikinë. Nga shua dhe isho si të rrën kushja? Unë po shkoj të gjyshja ime, që ti dërgoj të afruta, në na ime me rakose që shumë për gjyshën. A i e tonë dhe, në kam da i një shkuar më gjde ditë dhe vizitojnë atë. Gjyshja ime i përqen shumë fruta, sot që janë shumë të njëra për shëndetin, nuk së mure me bërë një të menqër dhe më të ujë. Kushja dhe shumë të gjyshja? Po, jam duke shikuar, hajde nga të mërë rrë. Të të hëti në një. Përshëndetje. Përshëndetje. Por ju qëfar po bërni të to? Në si gjithë do pikend dollëm të takovemi me disa shokë dhe shoqe. Edhe ne kemi disa punë për të bërë. Edhe ne kemi një shenë në të vërtitë në kështirini. Po vitin e kaluare kemi gjithë këtu, sepse kishte rrahur dikosh. Ne e morën qenin dhe i kemi dërguar të veterinari dheri sa shëruar. Nga jo dit, a i nga da shumë, nga vje pas dhe dit, dheri sa të shkojmë në shkullë dhe nga pre dheri sa të kthejmë në shtëpi. Simba ka emrin, është retriver labrador, janë qenë shumë të mirë, trajnohen për të një marë të vergërve dhe janë të mirë për personat me autizëm. E nga po e diti? Prisë e kemi gjetur Simbën vitin e kaluar, ne interesojme dhe lexojmë më shumë për kafshët. Për shembull, qenë jetës Maltes, apo? Maltesët janë shumë shoqërues të mirë, më të vegjël se matët, janë shumë të këndshëm vegetarianë. Po, e vërtet. Shtuar se na jetën shoqët. Pritni pak, shikoni qka gjitha. Diku që pas nga gjithën e të ashtë dhe të kona që të dore. E pas ka grisur se pas ka marrë në të dëbës. A luajmë shkollash? Luajmë. Kush e di me marrën e vendimeve në familje, cila shihet si rruga më mirë, diskutimi, konflikti, mos pjesëmarrja. Mos është diskutimi? Po, diskutimi është. Pyetja numër 2, në zgjidhjen e një konflikti shërben. Toleranca, gjakënjetësia apo indiferenca? Mos është indiferenca? Jo, nuk është indiferenca, toleranca. Oh, harrova. Mirë. Ushtrimi i dhunës dënohet nga rregullat e shoqërisë, ligji apo të rriturit? Të rriturit? Jo, e za, është ligji. Shumë mirë. Ma jep, në klasën e i ligjit, ti shumë planëzën me njëri tjetëri. Për të ndihmuar ata, ta sidin konfliktin i liri së pari që ka të bëjë. Gjën një shkoqet e grindjes, të nxirë fjallurin, apo të bashkë pisedoj me të dhe? Mos është të bashkë pisedoj me të dhe? Të ljumë, vetëm edhe një pyetje tjetër. Ku gabojnë të rriturit? Për mendojnë se edukimi i fëmijëve bëhet në përmjet këshillimet, përdorimit të forcës fizike apo dhënjes së modeleve të mira të sjelljes. Unë mendoj përdorimit të forcës fizike. E sakt.
Ullë me të pushojnë pak. Ullë me? Sa një të të eshte si kur të e thonë dhe një botë. Pa zënë ka pa probleme. Edhe pa luft. Unë nuk i kuptoj të rikurit. Si kur të eshin pak më të përgjeshëm, bota do të eshte krejnë një. Më të përgjeshëm dhe më të kujdeshëm me njëri tjetrin. Edhe me natyren, me kafshën. Edhe me ne fëmijët. Unë dua të mbetem gjithmonë fëmijë, dua të rritem, fëmijët tim të duan, të respektojnë më shumë dhe nuk bëjnë dallime si të rriturit, sidomos në raport me nënat. Ato na duan shumë një dhe. Ato jetojnë për një, kur jemi së murë, flamen, zuhën. Nëna ime zdoherë më thëtë, jetaj. Nëna ime vrapan të rritën, kujdeset për ne. Për gjyshen, rapon për punë, për gatit ushqim, pas rën shtëpin, e kuros. Ne si ku nuk u kushtojmë vëmendje sa duhet, harojnë krejtë se dhe ato kanë dëshira, kanë planet e tyre dhe duhet ta jetojnë jetë e tyre si të gjithë ne. Ne të gjithë kemi një jetë dhe duhet ta jetojnë. Isusana ka thënë se ne duhet të edukohemi, të mësojmë dhe të bënojmë shumë. Se vetëm kështu ne mund të bëjmë ndryshime. Sa do dëshiroja që të gjithë fëmijët e botës të jetonin në një botë pa luftë, pa zënka dhe me shumë dashuri. Dhe me shumë libra. Dhe me shumë shokolade e bombone. Edhe me shumë akullore. Çdo hap që bëjmë një ndryshim. Ne bëjmë ndryshime. Jemi të vegjël kur zemrën e kemi të madhe. Bëjmë veprime të vogla por me vlerë të madhe. Çdo hap i vogël një ndryshim i madh. Fëmijët e bëjnë të ardhmen në çdo vendi. Edhe pse jemi fëmijë mund të bëjmë ndryshime. Sto që e bëjmë ndryshime. Hapa tojmë bëjmë ndryshime të më dho. Ne jemi fëmijë dhe bëjmë ndryshime.